Shtëpia e bardhë tha se ndërhyrja e forcave speciale amerikane në Jemen, ku u vranë disa civilë dhe një ushtar amerikan, ishte e suksesshme. Mendoj se është një operacion i suksesshëm nga të gjithë standardet, tha zëdhënësi i shtëpisë së bardhë Sean Spicer. Një ushtar amerikan u vra dhe 4 të tjerë u plagosën në sulmin e 29 janarit, që ishte aksioni i parë ushtarak i Shteteve të Bashkuara nën presidencën e Donald Trumpit. Një zyrtar jemenit tha se nga sulmi u vran 41 pjesëtar të dyshuar të Al-Qaedës në Gadishun Arab dhe po ashtu 8 femra e 8 fëmijë. Ushtria amerikane po zhvillon hetime për këtë ndërhyrje, për cilën tha se u ndërmorë për të mbledhur informacione përfshira të për operacionet potenciale të Al-Qaedës kundër Shteteve të Bashkuara dhe Perëndimit. Ushtria tha se është e mundur që civilët nuk janë vënë re nga forcat amerikane pasi ata ishin përzier me militantët në kompleksin që u sulmua. Pentagoni i ka kundërshtuar raportet e publikuara se operacioni nuk ishte patur element befasie.